dashuria ime, prone të tjerëve. Të kun vjedhur as i vjen, hajtut që shkon. U trëmbesh syve si qelizave kancerozi. Nga dimri syve, prej me është të këton. Dëshurie ime dëshuruar për dhunshëm pas vijave të bardha të kësaj bote. Si pas urdrit të semaforve vjen të kun, prish puthjen dhe spagua një kuintan si gjobe. Dëshurie ime, shkurtimi jetës ime. Më gjatë e më lumturisht pa ty do të roja. Frika jote absurde ka fshon ditët e mija, kështjellat e gëzimit këthe në rënoja. Dëshurje ime, pronet të tjera, puthja me orar, takimi me orar unik, qëto thyri në majtë të gjishtrinve, tinës botës, si kur ti isha vit mërshmi armik. Dëshurje ime, shkurtimi jetës sim.